Hey, what was it? All the lid. Take the water. Stretch out the ball. Se morë? Morë duhet me ta. Se morë, kur të fëm diçka në lokal me ndihmë, veç rrëmë se fëllë fu, që kam të konë mu, së ma pjatë e në për mu, e këtu qenefin e pastron. A shëndes të se morë? Qenefin e pastron, po që këtë qenef, mas pastrimit një qena orë në gjëtë. E qa artist, po këtë po neun atë e artist një qene pasatar në rogër, ha? Dura në mojë fëmi. Pa që një shmonë e kuri bërë e tjata fëmi, po me fjeva da që asë... Qa do vedi me t'i këtej? Bekimin t'hirë. Kur? Pak ma e rëta rusha më t'hirë në telefon t'atë ka t'hirë baba. Rëpo se po t'hirë shpulla shpulla pa më sa t'hirë? Qyrë ne i shmoqe, qa kërri... Jelo... Qyrë ne i shmoqe, qa kërri të na na... Perek. Jo, vallaj, din që kështë për të vendin, me thonë, kemi nevoj mu zgjënu, se ta shemi bo shpje, ma da, din edhe shumë njerës, ta shpër shamu, one, Bekimi, Sokoli. Kime Sokoli? Së shqiponi, mu gjalli, e, po, Sokoli, pa, një përni të radim, shqipon që të këtojnë, adin, si jamën për gvjelë, si leda tuta, disa edhe kërë shumë i zhvillu, ma din, edhe gjyshe, adin, ma din, një tonë, e ta shatin, jemi bo shumë pjesa e rusha ka orë, lana, Bekimi, që të rrenë ma shumë, adin, e kështë që vallaj, nuk përna në të shpia, adin, po minu, nami, blini, bërë, se drejtë, me thonë, po vjeni i noti, orhoni, me mri, orhoni, të lumi, ma, të Ndë të arhoni që kë, e, aj me mrije me zhenu lokalin, e na me nejt me një banes në gusht fërti natë po mvjen, aj kërka nuk ka fare në krasë me Bekimin, aj në Bekimi sa fare ti ka, aj që dhe një fjallat e lëpti mëjt me to, bile bile ka një rastu po ti në qërë me vove to, pja japim së kolit fare pjoja pa i shokve cirë, dhe të adin me vletë si se në adin, se po, që shto, e ju mi thonë drejtë në adin shumë mirë po dokni, a, po që kom përqen për që shradin Marire, o kondi shpak? E që të të orë kesh, për të mirë që kjo? Kofe, makjato, janë që e së në piqa... Kofe, makjato, a bëjnë marë dhe të një? Kofe, makjato, janë që A ti e gruja shefit? E jo, vala e mdo me ta. A petë ku ka ndoje? Për kom për me lanë të? Për honin dhe? Dy kofe, dy uja, të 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 shka? Shumë e pëdogësh.
Faleminderit, Adil. Öyle bak. Şitti yoksa mulki şuna atı. Rim boy muhabbet, kim olsa. Vallahi iyileşti, kırışımı bu muhabbet. Dört tekeni grupta hattı bakmıştı. Çık. Ha, neydi? Çit mi tepi yeçedi? Çıkarma çit taraf. Değilsem trunağımı. Sa? Muymuş pahalı da jüri. Çit o. Çürü çakı dağlı mısın çürü niyare. Çürü de çürü kırpır deneyi yaptı. Çürüme çane içe. Çay ziyo. Başıyla seçşo. Muhari tipi aran çeye martu ma. Şette nuk pahara inda çimi dite diçeme martu adı. Yam şumi. Povizraf adın. Univa mirse diçe şuna daya martu adı. Ve njerzit hala poş preyni interesime të shumta da shuri. E për ty kërkosh. Ve shumi e shumi. Po flasle ka. Po flasle gjeluzia. Te për tonë. Po të po të të brin. Dërgje gja gjeluzisa. Po shë qërdel me një herë. Dy kafe. Dy uja. Edhe dy kafe tjera, nda që pjede të dëshka. Shkoj, ishte një natë të nëshme, a? Natër u valati, oj li. E që fa një kafe që aty, sa zemën? Ja, ja. Me le, kom shumë nevoj me folj me ty vishë, pas kem pak në zonë, adin e qëta shri. Qarkula. Shqeta shpe. Të krave më të vejtë, që të ljuka e vëjti. Kuku, sërë zërë, sërë zërë, tipo skifaj, s'pa skifaj, skifaj, të djetë të bërë me politik, skifaj. Si të duke, mon, a, si thua? Po, jetë që është, dhe të kështu për një betë që bje, veç, po... Qa, qa, mele? Je, fakti të në mërzi, a? Dhe se me bu jë, veç, a, kështu, se... He, shikote, mele, nuk është ferti të gjej këto fjanë nga goja e jyte, a? Pas gjithë pasaj që bërë atë të natën për ty, a? Jo, jo, o te, me bu jo gej, vish me këta, dhe që si... Dhe që këtyre për bidhja, pa që dure, a një ligës. Ti lëmë këto mua, vete, se nuk na shpije mas kundë, a? Po, dhe, po, dhe, me... Po, qashtu, dhe, që ta po thëmë edhe ona, po i dhip! Shikote, muare, kujtes, një fotokopiosh këto me rallë të gjitha, në dy kopje, edhe kujdes mos mi përzijesh. Jo, ti këti kom dobi, ule këtu, këti kom qëshë, që të ki fjallive në ekonomikë rural për bujtësri, që të ki fjallive për energji, që të ki fjallive për asebe, vish këse, mos kam po tibi kanë dhuda, e ku që ki punu më bëjsh. A se lija se pas skorku e fjallive? Jo, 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 Ti manjo. Come on. Ti je on zavenzo, kur vjen puna për... Pëti? On zavenzo, jo në përsa do është këtu me lonë më të kurë. Që? Një pak e një këtë përzihën, me një arë. Këse të sa shtirësh më modë politikë, katastrofë, katastrofë. Ska faj që atoj politikë o kurë, të notë me qështë të marë. A i, ujde të marë të notë me qështë jetë këmë vetë. Ha, me leski një kombi, a? Për kimi e ko një kombi, nëse ju vino di me senevi që ju e pëqisa dhe shkoni e ko kombi një kaltë në rështë. Aj, kaltë? Kombit me kantare për pëknin, të pëknin. A, e Lizi? E Lizi, e Lizi të vishë po flenë, ti depotet mo, si të bërë depotet rëtjani i zgjubit ja kristash, po dukë, unë më marrë me qështje kaptare. Po, depo, a një me letë një maj edhe one? Ha? Një maj? Ani për dhe, për që më qëta ule tira, a thash, hajtë më më një mu, qërështë, hajtë një mëmë qëtë qëtë kohë. E këse e kërë, ministri për të një mojnë, ha? Jo, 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 unë kisha një takim bilateral me Elezin, së randa. Bilater? Qëti, bileta, për shakë, për shakë, kanë qëtë për punë të apetaci. Jo, së randa, bil... A me ka flasone, i ka mërën, bashkë mërën. Qe, qo më shkërës, qe këmë e ka të mërë një poshtë, dhe? Lita, një kafe nga duar tua e duar të shënë.
4 sjell të reja. Sfida, mundësi e sukseset të reja. Fal punës, angazhimit dhe besimit tuaj si klient. Por, një gjë mbetet e njëjtë. Ne jemi këtu për ju. Urime festat e fund vitit. Jene o njësha. Po heq oj dyshe. A gjatë në të pëshpirë në motia? Këme. A ta ti e pe i dorë, e pe i dorë. Ta me mene që pojnë gjimoj. Se më shvindi mu. A diti që ka bëllë këtë farë mu. Më rogë, së këtë flajtë bashkë. Që në mëre që shi e rrjellë, shokolata, bëmbanjërës, që po zërdinës. Më në zënavë në kisha, mëre. Bashkë një vjeta. Bashk, a ti gorë se në të kuka të qka është pofleta me naimet. Po kes pofletit të drejtje, të hapje që për shkelma. Bashk po këzora, valojmë për ty naima. Bashk po këzora, se të shumë shumë të taram minë të pesën e babës. Ma shumë e një në honë së të të. Ma e për e këse, që? Po, a ja ma shumë rënë me ty se me orhonin. Mire ki, mire ki, kështë e tash? Cili? Kim Aldi, Orhani. Te bekime, në zyre e tyre. Ba. Si të vjen, me folj me to. Njerë ke, s'ka e s'ka me përgjim e bekimin. O, ba. A të vjen më një. Në të më pare me përthëm. Zot jam me. Zot jam me. Eva të njoftoj, se i fturali a më tjetër në gjukatë. Hajnë me det, alkohali ka bu t'i qka? Jo, një dhe mos për det lutëm, se nuk përnë të të qeni dhe këtë përnë. A, kjo pas ka bu t'i qka? Jo, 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 do t'ket një qëqë. Fik Popaj, kunder Nita Alion Popaj, dhe di e i fturasim të shpitarë. Po pëse u në vo? Po bisedova me Fikë dhe tha se ti mund të ndimosh e zbën. Kësë bën? Bën edhe mirë, por po që zbën? Gjartë glove ka? He, faleminderit për konfirmim dhe mirë u pafshim. Pije këtë kafe, no e pafshim. Hajtë, hajtë. Pa që me foli me bab tonë, me dhe shumë të i të bërë. Shkemi kingë. Shkemi kingë. Shkemi, me shkojtë me. A monin të kom që e nalë që djarë toni vlasa u ka vdel problem me ta. Jo mu, një për i shtim ka problem me këtë njeri. Demonstrat, ha? Ku janë të? Ka ka mu, që ka qenë donë? Si nuk për patrësha me shtetin, menjë e demonstrata. Shtu ka qenë 64, 74, 88, gjithë po në botë demonstratave. E ky, Rani, sa kepe dhe ka gjukë në demonstratën. Qashtë është. Me këqyrë hëllë hëllë në një penzion në takot. Nive, nipat e nipet, braa! Nipi, nipit, lale këtë baljenë se ka me të nëzonë taksiratin, ndolla bushe. O, nuk ndanet kë, ujë ndanet kë nuk ndanet. Ka ka dajësis? Ka dajësis? Dore bërë nani se për ta ka bekimi shpulla, shkelë, me shkelë. Njo, rati da sërë për nëse mashtë. Që? Që ki përziti me bekimin? Që ka përziti me bekimin? Ka shkuj ka i nëzyre, frajë në shklop, në tavullin e kanë zonë aty me pelë për dore. Jo, më të farë pelë, për të mundi kush ma e rusha një në kone. Qa babës krejna? Ola, krytë më kakë putë. Marushe, e që ka bërë që ti Marushe? Biznes, shumë biznes mirë, a, dhe ka lidhë në për kontratën në tavolinë për rrimë. E që në mirë, pre, hajvan, mërvesh. Kokoqë. Që ato palët, që ti kom pasdonë në ty, që na i ka pasdonë
i trashe neve. A për din që a kena kryptë që a kena nërejsh lokalin me mikëthy krejtë? Se të ty? Pse që ashtu se qenë konë paret e këtina, po të nanës teme, faktikisht të mijat. Qysh nanës teme? Nanës teme se ky baba i këti, i vogli, i ka morë pej nanës teme. Nana i ka morë pej meje. E baba ja ka dhonë këti, e kyna i ka dhonë neve. Po, e tash... Që ato po, do me thonë, une, cëllik, une, i ko morë paret e mija, që faktikisht i bjen me mi këthy, i ko morë paret e mija, ti me mi këthy mu, gjasht, 1850 euro. Kur njetë, kur, sot te kom jetën s'ti këthej, që vla, të lumi, falme të lumi, që ato vole mu? Asni cënë s'ta jopu! Që në mërë i jepi është njërësa jemë është! Njërësa edhe që ti voglushit është! Mërëtëm! Mërëtëm a mërë i fërë! Mërëtëm! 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 Këpër shtë e këti pas në të këtë në nënës vetë, a e përmë bërë probleme më ndejë. Po, e përë përë më jakë shëtë të përë? Po, të jasë në krypu. Po, e adhe ke krypu në fartë. Je bja përët. Po, ja kom dhonë mëre? O, ja ke dhonë përët e nënës vetë. Ja kom dhonë e qatë përët që mi ke dhonë ti mi a dhonë. O, hape, je bja përët, u shko ja marë papa të përët. Mos do të redash asë bre, s'ki nevoj, o, shantë, s'ki nevoj, asë nervës më bo. Edhe kur të këqysh, shok më rekera, dhe që së është nevoj, edhe ja falim këtë parët, vesh pos me prishu jarani. Që e ke, kur jo? Qysh më rekera, mos po ka e kore, shantë, mos më bërë, për shok, o, jarani kemi, ma të mirin është, ma i miri është. Nuk është të që ma i miri, asë jaran, nuk është po është balin. Po mirë dhe, e di, po që e që më folim. Uf, pa bre! Ne kine problem? Problem? Emrin e kom problem. Po se të duhe leto, shkondroj në komun. Ne? Ne? Pa, ha? Po po një kofi që di. Po, të mi... Dhe fam dirë. Tullum, pa të limino? Zjem. Se pare, premi e shakë nga. Nu. Ja të gullon. Piki. Të lomë bravë. Pas ka ra pak ka parët me lakua. E sa pare ki aty kështu me? Nësë me të rajt, hesë të lomë në rrëth 2000 euro i kanë që. Ivan, nuk i ki kur ma shumë se 450. Uve, numraj njerë. 600 euro, Ivan. Shantë! Kumë po shkanë? Po, dhe që këshyra së nëse më duke shta, pak. Sta s'ka nevoj për... Uj, që po me pa? Ti uj. Kose, nëse më thirë që tu për pare, që s'ti këmë lanë, ma herët s'ti këmë lanë, ku ka që se... Se pëjarëzën pa lidi. Që? Po, vjen mare, shoku t'një abuqër. Ti, mas mirë mos mu përzi, heqen ka punë, e më shkëm i alë minja dy lopë që atje dhe bete ta më nështë. Krejt
kom e ty. A e tërni që apëtëm? Arush, më ku jam? Mikën mishteri të e shumë. Mikën mishteri të e shumë. Oh, ku jam, dre. Uove s'ke qëllu, cika, këna ke qëllu. Se pasha fëmit. Vështë të kësha vëzë dingë, gështë në matë e qanë kësha gjurin. Aj, mira, po dama, për të nga. Ka shku, qka s'ka folë të e baba për mua dhe për ty të nga shpiju nuk, kë farë majmune. Qa shtu, herë, është, mësë u shqetë, hajde shkojmë bërë në qëtë. Bërë me kohë, kërë me? Nuka, kafe. Unë se të kohë. Kafe, se të heç më. Ajde, kërë gjithë filë të? Bëllë, mirë, ja bërë. Se u bu, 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 hajnë me tëtë qëtë ka është ka e rrasë. Shumë jam në vazër, hanë, tepër jam në vazër. Sa thash, kur t'vitë në dryshoj pak si njeri, po s'po mojnë, nuk po mojnë. Seriozisht, shumë shtio. Nuk t'lion, nuk t'lion, a besën? Me dhjetë që me dhjetëra, me qindra herë këm provu, me ndru, u qeshen me nxenë si një shaftyra është klave, dhe shasët, orë hanë, ti ki me qenë tjetër njeri. Po si t'vish këtu drecin probleme, dalin, Orhan, shëqarë nuk kam unë. Qe, qe? Orhan? A me ndove? Për qëka me rushë? Për ofertën dhe. Ja, mu sot kërkosh ofertën. Ollum na. Sen, të shkam kujtove të rushë. Për me arme punu të une marketingur. A, marketing, në pomëre, pompo, që kërë. Ma mirë falj me labinotin, me këtë madhe. Po që parë labinoti, ishë mua ati farë trullani, Alla Iler. Po, parë një, së parë një ibe, Arush, pësë... 3.000 euro e ki rogën, Orhan. 3.000 euro rogën? Po, veqë dosh me nejë 8 orë në zyre. Po, të shumë në problem 8 orë, plus për të se lo kesh ku gjësë e thiri, prindina i vjen angazhote, i pastronë të enët, e to nuk... E, më falë, qka, tha që du të me punën? Marketing dhe? A, po, dhe marku, atë... qka pi bjen kërë shqip? Reklam. Pe, programi ekonomiko-propagandiste. Dosh me dalja dhe mi promovu produktet e babës. Produktet e babës me dalja me promovu armatim, kalasha me dalja. Mama biznes ilegal, kreti kum kryune, kreti kum pagu me tate, me rry, me uj, kreti to, ta shta dosh me ardh që aty nëzyre, me nejt, të kom për balë pak, të këqyri, apë din? Arush, Arush, ati qysh, tash mune s'pëdi, këtë këtë mua betë, po kjo punë që s'pëdi problem ka këtu pak, adin, se... Po s'ka problem, se une kum ditë që kur të këthejna për Amerikës, une kum e ardhë këtu edhe kum e të këthuj ty, Orhana, pëte? Oj, nonë, bre që... Jeta po të balasta që e kam e që nga e rush kënej. Po. Tash ka kalu një kohë, a pëdin, edhe s'pëdi qysh me ka... Nuk jam vla interesu më për ty edhe qaq. Në që është e Orhan? Po thom nuk jam interesu më për ty më këshur vla, këshur ne ka tjera ka, së po di. Kafja, dhe të më kohë mësë milion të gjona për mi aparat që një të të përbjohëm, pa që... Ho! Qo? Qa i bone për të shqipë plasët, pa? Mo, këti nga mi plasët, se me nga plasë dy bomba atomika, që nga si përsa ka sa një bomba atomika, tjetër në sa një botë. Me të nështë ma qa i botë qikë. Eqë më brej, eqë më një brej le miratë që më punë kjuja ko. Orhan, e të ma mirë në banak, e të qëta shë vjen baba kjo si ajarë moshtë. Mit, të rusë sa ty, se të të këndë, të të këndë. Ino! Qënë qënë kërë të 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 Që pa një kofë dhe jetë ka të qobu? Orhani s'di shka ka përzit. Orhani, se ke hira a por. Qinka një apaj që më përshet ka po. Më zumet, mami. Qo bu qika
probajte. Jo, pa je ti kanana, dža. Kaj pojte? Ola Benit, one se di, nuk e di, qyshki mund ti mi pështu shtira one, po valoj si mi pështu uragane. I qëtu one ka shpia se ja ka njës du me uragana me, me fry fort. Qo bo? Ola Benit, dhe shka. Ja për blu, po djegje edhe djegje qka dhe të barë. Po ma ka, ta të kom thomës me shërbyti si po për blosh. Ti, veç banat miraj. Ua, nuk jem përblu mërë, o banat. A rusha? Qa rusha? Kuku, e këto ku t'ka përblu? Qëndë që kërë gjallja të rani? Mare, Orhan, pa t'kom thonë, nuk bën me shërbyti, pëse s'për shërbin këto, e se të rëmë. Ej, o jo, ka ta një vaj, ka ta një stërek, veç e thashu përblu kështë të dik, si metafor. E, jo, nuk o si metafor. Se me trafore ko bishtin vropa. Si kjo bishtin, jo bishtin, po veqe do t'i brina ku t'i dalim shtira. Qa shtë të në shukri? Qa ki qi ka jam? O, Rani! Ho, mare Orhan, po ke... Mare ti si kjo s'një avë që ke orë? Të ne pjerë. Po 5 minuta pu, da i ka unë e vina. Orhan, ko ka po e zinë zbita. Po për çka avë, ma ote dhja ma, për çka? Ej, ka dalin veç pak se une nuk pëlloj veç pak që ti kone. Se ka dalin s'po kuptoj veç pak, pritë pësëm ka dojnë se në vetat i që pëdu një atë që lu. Ja se s'po muj që ka ndohet bre. Ku kushtë të zonë ma kri ju që ka në? Ha? Shtë të zonë e gërë e unë i pëllë hara? Më të një kejt, reni më të një kejt. Pa jeti hajvala që ka jeti. A të zonë, mundu shmëtime se të dhamë qërin me në me njerë shtë të zonë. Ko, po që në shërizi më rëna këtë mi, që në shërizi me e le të rritnit, a le të arsyta në rogën e vetë, se kështu arti kur që në bëllë, unë arti kur në rikolloj se bëllë kon një damin që, le di që kam. A në thmina ullë, jesë. Se më reqa përë. Se një më re normal, po është zote. Jo, besa, ajni normal, jo. Qëka i thonë të atë bikinit? O, më së fajt palidhje, po është zote. E, vedere, gjithimendi. Qëra përshë, pas të brez dikja, ere, jesë, e diqka përët, që që shkollë për dhamë. Ja, unë e veç më që me thirë bikinit, jo. Qëtash? Bo, gu, bu, pa bire thira i doktor. Do të ty goja. Ja, ja, saronga, më se të qikë, më le, unë e ndreqë këtë punë. Ti e ndreqë këtë punë, ajtë më është këndreqë në në naime, të jesë. Oj, ma, më se tërë po apin se në qëva shtatë zani e qëka po fali palire, nuk jam shtatë zani. Një, një, se jem shtatë zani, po a, që shtë të dojë shtatë zani, kujtot, se jem shtatë zani, se jem shkëri po është barkin të goja. Një të goja, po pa, shpinet pa doja. Dhe në sanon, nuk ki nevoj me tirë kërkon. Nuk kam nevoj me tirë kërkon, që vishpa që kam. Qëta në abdën, qëta që me një erë me tirë? Mistejk është kretë kjo punë, mërë një vesh. Nuk e kumë lështë atë zonë, për e refuzova. Qështë e refuzove, shtë të një refuzove? Marandina kërës. Mërë vesh, mërë një vesh. Arusha, deshtë në më afru edhe une nuk pranova ndoshin. Arusha, ndosh një më afru. Morëm, shele gojnë. Shele gojnë. Vërë hadë. Është o gaura, u mërzit, po edhe është e kuptush, me dhoni isha mërzit. Po mërë një vesh, nuk o, asë shtë të dhani, asë dashni, dashin së plëvë. Po, Arusha, e të është që me bona, me thirë bëkimin a se s'ko ditë është. Po dhe për bu, bu, o dhe qa thirë, adin, bu kokë të pështë dëra. Zë të rëtë me qa thirë, me kime. A po largoni për që tuaj? Po, valla, se hi. Labinot, hajde që tu. Qysh edhe në në mu largua, edhe ti. Po, si Labinoti, që ka bo? Që ka bo? Kam që të kam. Po, rrush. Prej sotit, ti e dashnori jam, për i nati të rhonë. Që, a i më e nërmal, ti të konsideraj si, jo të konsideraj, për të kom si vlo. Si i motër, a i nërmal, ti dhe dhe bekimin e kom si boba, a i e mërë, jo si bo, po bobe, kom mëstini kësë alë mo. Po, Labinoti, kam që të kam. Nëse ti nuk i thu këtëne që ti e dashnori e, unë e ku mi thonë babës që ti m'kelon mu shtatë zonë, a more vesh? A, babër, ku? Apo, a jo?